Dorë për dore me Gidore. Ofertë speciale, vetëm këtë muj. Hajde! Për çdo vetur, garancion motor 24 muj. O, flej rahat, as kryt mos e kruj, te muj, për çdo muj. Une po flej. Te muj, për çdo muj. Shiko djali im. Së shpejti do të njohësh shijen e lirisë. Shijen e dashurisë së parë. Do të gëzohesh në shijen e fitores dhe do të mësohesh të tejkalosh shijen e hidhur të humbjes. Por një gjë e di se çdo gjë do të jetë në rregull, sepse nga të gjitha shijet, çdo herë do të jetë një shije e cila do ta kujtojë shijen e shtëpisë. Qumështi Alpsko, shija e shtëpisë. Shija e sofrës së vjetër si dikur në kullat e Junikut. Zbuloni magjinë e sofrës shqiptare në zemër të Zvicrës, në kullat e Junikut. Një udhëtim drejt shijeve të paharrueshme, ku çdo pjatë përgatitet me përkushtim dhe dashuri për traditën. Receta tradicionale shqiptare, të gatuara me një kujdes të veçantë, duke rikthyer shijen e sofrës së vjetër si dikur, me një shërbim të nivelit më të lartë. Restoran Kullat e Junikut ju ofron një përvojë që të ndjeni shijen e vendlindjes në çdo kafshatë. Kullat e Junikut. Kërkimi i një pune nuk është asnjëherë i lehtë. Shpesh duket si një labirint me kërkesa, afate dhe pritshmëri. Ndoshta nuk e dini nga t'ia filloni, apo pyesni veten nëse dokumentet tuaja janë me të vërtetë bindëse. Dhe pastaj vijnë kërkesat e rafit. Afate, dokumente, formular, lista duket e pafundme. Ne ju ndihmojmë në përgatitjen e dokumenteve të aplikimit. CV, letra motivimit dhe ju mbështesim plotësisht me kërkesat dhe proceset e rafit. Së bashku me Evolution, ne e bëjmë kërkimin për punë më të lehtë dhe më të suksesshëm. Mirë se vini në VIP Rent a Car, aty ku makina juaj ju pret. Sa po zbritët në aeroportin e Prishtinës? Harrojeni pritjet. Merrni çelësat dhe nisuni. Nga ekonomike te luksoze, zgjedhja e makinës është e juaja. VIP Rent a Car, nisuni pa stres. Këpucët e njohura Skechers Glide Step shihen kudo. Tani ky dizajn i famshëm u realizua në Hands Free Skechers Slip-ins. Shijoni komoditetin dhe stilin e Glide Step tani me lehtësinë e Slip-ins, pa u përkulur e pa prekur këpucët. Provoni Glide Step Skechers Slip-ins tani. Një përjetim mesdhetar që do të doni ta merrni me vete. Shijoni Mesdheun në secilën copëz të sallakis traditional. E lëngshme, e shijshme, tamam e kripur. President Salakis Traditional. Një copë kënaqësie mesdhetare. President, pjesë e parezistueshme e jetës. Hotel, e aromatizojmë. Butik, e bëjmë me erë që mbetet në kujtim. Shtëpi, e mbushim me ndjesi luksi. Veturë, zgjidh nga 6 aroma të veçanta që s't'len me dalë mo prej kerit. Aroma Dream, aroma që të kënaq. Kontaktoni në numrin 045 667 225 si dhe 043 870 788. Klasike, por pikante, Argeta, pashtet mishi numër 1 në Evropë. A keni nevojë për kredi? Budget Credit ofron kredi në Zvicër deri në 250.000, me normat më të ulëta të interesit dhe përgjigje brenda një dite. Aplikoni online në budgetcredit.ch. Budget Credit e bën jetën më të lehtë. Një përjetim mesdhetar që do të doni ta merrni me vete. Shijoni Mesdheun në secilën copëz të sallakis traditional. E lëngshme, e shijshme, tamam e kripur. President Salakis Traditional. Një copë kënaqësie mesdhetare. President, pjesë e parezistueshme e jetës. Shiko djali im. Së shpejti do të njohësh shijen e lirisë. Shijen e dashurisë së parë. Do të gëzohesh në shijen e fitores dhe do të mësohesh të tejkalosh shijen e hidhur të humbjes. Por një gjë e di se çdo gjë do të jetë në rregull, sepse nga të gjitha shijet, çdo herë do të jetë një shije e cila do ta kujtojë shijen e shtëpisë. Qumështi Alpsko, shija e shtëpisë. Kjo është ode për bukëpjekësit anembanë Evropës. Kjo është për të gjithë ju që pjekni bukë të bardhë e të butë dhe bukë të zezë e të shijshme. Kifle krokante, baget, shkopinj buke, ciabatta dhe për të gjithë ju që pjekni bukën tuaj në shtëpi. Pa ju, pashteta jonë e përgatitur nga përbërës të përzgjedhur nuk do të bëhej pashteta numër një nga mishi dhe peshku në Evropë. Argeta, pjesa më e shijshme e bukës. Internet i shpejtë, thirrje dhe SMS pa limit. Jallo, lidhja për shqiptarët në Zvicër. Vizitoni webfaqen jallo.ch/kosova apo telefononi në numrin 0800 00 4848. Seven Days fsheh një sekret. Mirë, nuk ka sekret. Është zemra e shijshme, kremoz me kakao, që të gjithë e duam. Seven Days. Provojeni vetë. Pse të presim të bëhet e padurueshme? Trajtoni shpejt llojet e ndryshme të dhimbjeve. Thuaj me kohë, dhimbjes jo me Nalgesin S. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletudhëzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Shiko djali im. Së shpejti do të njohësh shijen e lirisë. Shijen e dashurisë së parë. Do të gëzohesh në shijen e fitores dhe do të mësohesh të tejkalosh shijen e hidhur të humbjes. Por një gjë e di se çdo gjë do të jetë në rregull, sepse nga të gjitha shijet, çdo herë do të jetë një shije e cila do ta kujtojë shijen e shtëpisë. Qumështi Alpsko, shija e shtëpisë. Pse të presim të bëhet e padurueshme? Trajtoni shpejt llojet e ndryshme të dhimbjeve. Thuaj me kohë, dhimbjes jo me Nalgesin S. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletudhëzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Një përjetim mesdhetar që do të doni ta merrni me vete. Shijoni Mesdheun në secilën copëz të sallakis traditional. E lëngshme, e shijshme, tamam e kripur. President Salakis Traditional. Një copë kënaqësie mesdhetare. President, pjesë e parezistueshme e jetës. Shiko ça sapo bëra, perlën perfekte. Mmm, s'është keq, po prit. Ua, një gocë deti. Red Bull të bën me krahë.